Më vonë se Chloe dhe Graciano ne kemi pasur amanet nga babi Seldit. Vërtet? Po, na ka lënë dhe emrin e djalit. Ne dy kishim ndërmend që ta mbyllnim kapitullin e fëmijëve me tre vajza. Me tre vajza. Sepse okay, Marisa është janë katër motra, nuk kanë vlezër. Okay. Edhe un kam vetëm një motër. Një motër. Edhe kjo ideja për të pasur një fëmijë djalë, po. Dukesh pak mision i pamundur. I pamundur. Sepse kur mendoja ça do rrezikonit shumë. Po. Po thoni po bëjmë 6 fëmijë dhe s'po e kemi asnjë djalë. Po. Po që ndolli, erdhi me mjal para se të më vdiste babi. Për shkak se babi më vajti shumë vite nga një sëmundje shumë e rëndë, para se të vdiste me fjalë gjeti dhe emrin, ishte dëshira e tij që unë ta provoja ta merra. Nga ngacmua për emrin? Urdhro? Nga ngacmua. Kur kam qenë shtatzanë me vajzën e tretë, më tha që kësaj here tha do bësh djalë tha dhe emrin do t'ja vendosësh Graciano tha. Oh, interesant. Edhe fal zotit ashtu ndodhi. Pas sa kohësh, pas si lindë vajzën e tretë? Erdhi në jetë Graciano? Pas 4 viteve. Pas 4 viteve. 4 vite. Erdhi në mënyrë, tani ishte për të zbatuar një farë mënyrë e amanetin e babait. Edhe amanetin e babait, po ndodhi rastësisht. Rastësisht. Ndodhi, po që edhe ne të dy e donim, me fjalë. Mos një ditë, një ditë, unë do t'a vija amanetin, do t'a provoja, të pak. Po kjo është familja madhe që kjo ndërruar, apo ka më shumë se 4? Shiko, apo kësë Marizën? Si është ajo shpreja vjetër që Oreksi tha vjen duke ngrënë. Bravo. Mariza, je dakord? Jo, për mua është vjullur. Edhe një ndim të madhe gjithashtu kam dhe mamin e Seldit, se janë 4 fëmijë. Edhe nuk përballohen dot, është e lodhshme. Mariza edhe për ty? Ishtë nërë e 4 fëmijëve? Po, normal. Mos kur është kjo sezoni që smuren, virozat, është diçka që po smur një, do fillojnë me radhë. E di çfarë, Flor? Në momentin që janë të vegjël, thoj, e sa të marrin këmet? E sa të marrin këmet e tibi goja se pas ta ibë? Kur marrin këmet e goja, në thoj, si sul njërë të pushoj që të më leri pak muara. Pastaj fillon kopshti, fillon shkollën, dhe se duhet kjo, duhet libra, duhet fletoria, jo po i uzu me këte shojqe, jo po... Duan kurse, duan. Gjatë gjithë kohës, atere kur me ndonë ti që bje që ci, atere të vinë më shumë ajo nga rkesa prindërore. E keni menduar që gjithmonë tjetoni në Berat? E keni menduar ndë njëherë, e keni diskutuar ndë njëherë, nëse do të lëviznit, nëse do të shkonit diku tjetër. Por është se ti prindrit i ke patur atje dhe...